Kështu. Sot jem në vendlindjen e dëshmorit të kombit Besim Ndreca në Maqitevë. E koha e namazit të ishin nisë në azunin xhamin e Maqitevës, pe fali me bilbylin tem me Jasinin, jena bashkë. Jasini po incizon. Selam aleikum. Ndrecat janë konë atdhetar gjithë. Këtu jemi te shkolla. Që e ka emnin e Besim Ndrecës në Maqitevë. Edhe këtu te ka një lapidar i Besim Ndrecës. Ndërsa këtu, dy dëshmorë. Tre besa. Ismail Rahmeti, Azem Behluli dhe Gazmend Aliu. Këtu. Thot merrni nga këtu fijet e këputura të va, vatanit në ju jemi shkrirë. Dhe fryma juaj jemi ne. Allahu shehid i pastë të gjithë. Sot me 4 shkurt 2026 jemi në Maqitevë vendlindjen e Besim Ndrecës, siç e ceka ose xhamia. Këtu në shkolla fillore, afroje emrin aty. Ku shkolla fillore Maqitevës e pas emrin e heroit të kombit Besim Ndreca Maqitevë. Edhe këtu, në shkollë të ka një fotografi kur u konë i ri Besimi. Rahmet shpirti i pastë. E na prej Mollopocit kena ardhë me kujtu me nipin tem me Jasinin. Apo? Jemi në vendlindjen e Besim Ndrecës, pikërisht te Hamit Ahmeti, është një burrë i mirë, burrë shqiptar i zoti, Ka qenë edhe në Ushtrisë Çlirimtare të Kosovës, a unë qashtu? Edhe Mishnica ju bjen ky fort, dimnin e prit gjithë me Mishnica. Të një ditë e shtina një video, pa po. dje. Edhe jemi ardhë me Jasinin me nipin tem këtu, pe bojna një nej, veç hak për i zot zoti drejt prej shpis e te Hamiti. Tash ka të kthehum një dy vena kem, me një ven jem përdorë Budakovë, E me një vend mushtish mush me pa dikan, një shok me bo zjaret, e Hamit Zot tha bereqet, se po vi ka me hjek mon se të na marr rashi me bo si sheher me burrni, e ka hala ki burrni, kur hina na barë që aty të njonit me zërta me pi një kafe, o jo jo po, a i shkon vllavi Hamitit. E Zot tha bereqet Hamit. Respekt Vaci Maliq, nera të rrit, faleminderit për vizitën, Gëzohem që jeni mirë, shumë faleminderit prej teje. Me nder kushi. Inshallah Allahu na njoh gjithmonë me të mirë jaranijen. Amin ja Rabbi. E na bashkoftë me njerëz të mirë, prej të këqijve na largoftë larg e ma larg. Amin, amin. Zot të bereqet, amin. Bereqet paç, faleminderit shumë.